Ajde, štrpu, mate se ku jam, ajde, čuj! Štrpom se ka na oce, ajde! Ajde, štrpom se ka na oce, ajde! Mosu gozi mi jak! Ajde, štrpom se ka na oce, ajde! Ajde, ajde, štrpom! Čuni, ajde! E, bivšim pred me, čuni, sama šum njerës, ajde! Ajde, štrpom! Ajde, ko, ajde! Mose leni me i zljak njerës! Ja mo zemë, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, štrpom, ko, ajde! Ko bo ma respektin njerës! Godit një sama shumë! Pred me redisin, shone e falimderit krejtve njerës. Mose lene me një shumë më zamrën. Jesë të di, hajde njerës, godetne, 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 mose lene. Hajde, hajde. Hajde njerës, kala ko bo ma falimderit. Godetne njerës, sa ma shumë, ku e kam timin. Luli, Gjilat, ku e kam timin. Mosëleni me i klarë, gjemë o zamë, njerë. Njerë, mosëleni me i klarë. Gjuni, godet një shodat e lere, dyshi plasoni gjuni atë dhe godet, njerë. Gjuni, dikosh afrën e rezultatin, dikosh njerës të me javë o zamë, hajde. Hajde, sa është gjuna më la mujtë. Ko janë gjuni? Që nëjë në mëti në TikTok, edhe jenë në përkrojnë e krejtë, gjemë o zamë, krejtë. Njerë, nuk banë me huke të luja o zamë, hajde, lujtë, ka shku shumë larë, ka shku. Ka i, larë, ka i. Hajde! Afro. Hajde, hajde! S'ko herë e dësh njerës. Nuk ko herë e dësh. Kur kur sot shto blosha ka thonë, vet. Mujna, mu pale u. Mu s'me folë. Ka ne kena o të gjuj t'i kosh blosh, ka të gjuj t'i kosh fëqishëm. S'ko herë e dësh njerës. Godetni. S'ko herë e dësh. Godit një se skojrë e dësh, rikon Berisha, falimderit njerë. Godit një skojrë e dësh. Hajde, avon zemrë, rikon të avon zemrë, njerë. Godit një sa ma shumë ju lutëm njerë. Hajde, Anton Dojë, të avon zemrë. Godit një njerë. Godit një mëtë në ketë, hajde, avon të zemrën. Mëtë në ketë, mëtë në. Kërë, Paulin, mëtë në. Mëtë në ketë, mëtë në. Hajde, Paulin, po më të janarë. Më të janarë, jetë. Hajde, avon kësha shpirtin kejtë. Hajde, bravo! Mëtëne! Kuk, kuk, kuk! Rental, bravo, rekoli! Bravo! Mëtëne kejtë! Kërë, kërë, ma trampa! Hajde! Hajde, se e kalu! Hajde, se e kalu! Hajde, let's go, let's go! Topa, topa! Hajde, qërës Nikola! Paulin, rental, mëtëne! Topa! Jepi! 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 Bravo! Mëtëne! Se s'kan fort! Nuk kan fort! Bravo, rental! Bravo! Hajde, Arton! Hajde, bro, mëtëne e lukë shazamën! Ketë mëtëne, ketë, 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 ketë! Hajde, Alban! I fur! Mëtëne, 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 mëtëne! Rental, pa lukë shka shpirtin, Paulin! Masëm e të rrë! Mësë opa! Jepi! Mëtëne! Hajde, e lukë shazamën! Qëtash janë dhe, qëtash janë dhe! Mëtëne, mëtëne! Rikon Berisha, mëtëne njerë! Ma me i kërë gjë lutë, rental, hajde zemrë një unë kësha. Arton dhe dhe mëtë në mërë dhe të me i kërë. Sko, s'ka në tjera do, që afro të gjithi të të. Hajde njerë, ata vetë janë të fiturë dhe se, shumë të fiturë dhe fiturë dhe fiturë dhe fiturë dhe fiturë dhe nuk dërzumi! Hyrë të ka muqë! Afrë që i gjithë vetë, forës të të. Hajde, avon kësha zamrën! Afrë të të kote! Respekt të punë! Berlini, falimderit Berlini, avon zamrën krejtëve, respekt! Falimderit shumë, s'ko lirë njerës, këna muqë! Oja ka gjithë afrë se e posa o rezultati, janë bashkë ata! Dhe me thonë, unë jam fitur së kampion! Kampion jam, une! Kampion jam! Unë jam kampionit! Pse ka në oqe, o, ka me t'u në mëllimet blu, o, ka me t'blu, kre! Sko lidhe, respekt. Afre e ka gjuj, s'ko me kjo, s'ko përkroje, veç afo. Veç afo e ka gjuj. Ska nuk ko, nuk ko t'baj ke loj. Mosu arxoni njerë, mosu respekt, kje dhe falimderit kre dhe avho zamë. Shkini s'ka me gjuj t'lo, se, ja ka gjuj taj njeri dhe. Veç ka me abu shpuf më njerë, ka me hek pilojvit edhe u kry.